Dette TV2 Nyhetskanalen. Madame, Monsieur, bonsoir. Un homme âgé de 42 ans est toujours entre la vie et la mort après l'accident d'un train Cora hier soir près de... Zonja e Zotrin, mirë mbrëma, mirë se erdhët në të edicion qendror të lajmeve këtu në Klan Kosova. Mirë mbrëma, sonte, ndër të tjera do të mund të ndisni. Bekim Birinxhiku, kandidat i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës për asambleist të Skënderajt u vëra në një përleshte, te kjo ishte pjesë e filmit të Bodyguardi që po xhirohet në rrezik të Dibran Fyllit. Këtë edicion të lajmeve nisim me informacionin për vrasjen që ndodhi. Zonja Zotrim, më mbrëma, të janë lëmet orës 20, fillimisht si javë dhe kryetituit. Në se që ishtë të hanit aksionin e usilësit e i pojquan hakmarje. Cervena Zvezda erdi sot në Kosovë dhe zhvillojnë... Mirë mbrëma të ndëruar shikues, jeni me edicionin qendror të lajmeve. Në fillim, po ju njoh me titujt kryesor të këtij edicioni. Strukturat malezeze të sigurisë kanë arrestuar ish komandant, a ka thënë se është i gatshëm ta bëj. Një grup i organizuar i sarbëve kishin planifikuar të marrin Mirë mbrëma të ndëruar shikues të Klan Kosovës, jeni me edicionin e lajmeve të orës 20, në fillim po e njoh me titujt kryesor. Në 9 vjetorin e pavarësisë së Kosovës në Prishtinë, erdhi një konferencën e sigurisë në Munich të Gjermanisë. Ura e gurit në Vushtre që konsiderohet ndër më të Mirë mbrëma, të ndëruar shikues të Klan Kosovës, jeni me lajmet orës 20, në fillim po ju njoh me titujt kryesor të këtij edicioni. Në orët e ardhshme të mëngjesit në kodrën e minatorëve është vëmendur troj fuqin në duart e presidentit. Në orët e ardhshme të mëngjesit është vëmendur flakë Mirë mbrëma, janë lajmet orës 20, ja dhe kryetituit. Vetëm gjatë ditës së sot me 3 persona. Amazonia dhe zëtrin, mirë së takomi bashkë në edicionin lajmeve të orës 20, në cilin sonde ndër të tjera do të ndisni. Familja e akademik Idriza Jetit që ndroi jetë ditë më parë, është hatë ministri thonë se kjo është e paraparë në udhëzim. Ishte akademik, rektor e kryetar parlamenti. We'll be right back.
Roma të ndëruar shikues, këto janë lajmet qendrore në fillim titujt kryesor. Kosova sot zyrtarisht ka pikuar për antarësim në Këshillin e Evropës, atë në Strasburg të Francës, se bëri ministrja jashtë mendoni minutave, pasi ndërsimi i Mitrovicasve ishte shumë i madh. Edicionin e sontëm të lajmeve nisim me aplikimin e Kosovës në Këshillin e Turk. Miqtë, Klan Kosovës do t'jemi bashkë minutat në vazhdim me lajmet orës 20, fillimisht ju sjellim kryetitujt e këtij edicioni. Protesta e sotme e thirrur për veteranët ka përfunduar e qetë, pjesëmarrësit kritikuan masa të reja. Ka përfunduar e qetë protesta për veteranët e thirrur sonte në orët e pasdites.